Aksidenti trefisht në Vlorë, dy të lënduar. Një aksident i trefisht ka ndodhur ditën e sotme në Vlorë, ku përpasoi dy persona kanë mbetur të lënduar. Ngjarja ka ndodhur në lagjen 10 Koriku dhe nga të dhënat paraprake mësohet se në aksident u përfshin tre mjete. Një nga mjetet e përfshira në aksident është dëmtuar shumë në pjesën e parakolpit. Deri më tani nuk dihen rrethanat e aksidentit si dhe identiteti i të lënduarve.